Socialistët kërkojnë që situata politike e Partisë Demokratike të mos ndikojë në punën e kuvendit. Në një dalje për mediat, kreu i grupit parlamentar socialist, Tavlan Balla, shpreu dëshirën që gjatë këtij sesioni të përmbyllen disa nga reformat, si dhe ndryshimet kushtetuese për zgjatjen e vettingut në drejtësi. Dëshira ime është që puna të vijojë normalisht, me qëllim që ne të përmbushim të gjitha detyrimet që kuvendi ka për mbyllja e procesit të vettingut. Me të njëjtat institucione që kanë bërë këtë detyrë deri tani, është diçka që nuk ka të bëjë me agjendën politike të asnjës prej forcave politike në vend, por ka të bëjë me, do e quaj unë, me agjendën e rëndësishme të rrugës europiane të Shqipërisë. Përgjatë këtij viti ne do të kemi mundësi të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare. Në pritje të vendimit për shkarkimin e presidentit, Balla u shpreh se socialistët nuk do ta kundërshtojnë qëndrimin e kushtetueses, ndërsa kujtoi se gjykata e ka gjithë jurisprudencën e nevojshme për të ndërmarrë vendimin, pa që nevoja t'i drejtohet përsëri Komisionit të Venecias. Jurisprudenca dhe opinionet e vëra të Komisionit të Venecias gjithmonë ka qenë ndihmuese, por në rastin e fjalë, besoj që bijem gjithë dakord që opinioni i Venecias ka ardhur, ekziston. Dhe do të ishte një, do të quaja unë një humbje kohe, ndërkohë që ajo që ka shumë rëndësi është vendimarrja e gjykatës kushtetuese. Në të vetmin rast që kushtetuta ka parashikuar afate edhe për gjykatën kushtetuese, është rasti i shqyrtimit të procedurës shkarkimi presidentit, cila ka agjendë prioritare. Pavarësisht vendimit të kushtetueses, procedurat për zgjedhjen e presidentit të ri nisin në muajin prill, ndërsa socialistët duket se janë tërhequr nga oferta e tyre propozitën për të gjetur një emër konsensual. Kushtetuta ka parashikuar që në tre raundet e para presidenti zgjidhet me një shumicë të cilësuar, 3/5 të anëtarëve të kuvendit, dhe më pas në raundin e 4/5 presidenti zgjidhet me shumicë të thjeshtë, gjysma plus një e antarve. Më herët, socialistët ishin shprehur të gatshëm për të dëgjuar edhe propozimet e demokratëve për zgjedhjen e presidentit, por Edi Rama e bëri të qartë në fund të dhjetorit, kur njoftoi tërheqjen e ofertës, përsa kohë situata në PD e bënde të pa qartë se me cilën palë duhej bizetuar.